Fluturoi zogi për pjet, këng me gish në fyt, këndon kune braha la hukaj nga fshati Çorviliq, zona Bytyçi të rrethit të Tropojës. Çorviliq, 1 tetor 1990. Ishin për këngë djepi apo për këngë me gishtë në fyt? Këngë me gishtë në fyt janë të. Po pse kishe fjalë për djepi? Po janë të fjalë që duhesh të dash me djepi, dash kuj duhesh. Mirë. Po me akru djepi të adhe se zënë gjumi kur me ato gërtit në? E, po, është në dash të në zonë, dash me të në zonë, ka këtë në jam. Dhe ti këtë në vetë, ti këtë në vetë për qemi në tapë. Po, kam në jepa, jo për qefin tem, edhe për koma, shak të tashtë. Jo, shiko, për ljepin ka i kom tjetër. Po, ta shumë stak me shetan. Një model tjetër. Një ajo. E kuptoj, po ta shi këm me gjishë në frit, si kjo qiknove, ta shi me këto fjallë. A kemi në fjallë tjetër për shumë? Po, shi, edhe fjallë në usja të ua. A, shumë fjallë në usja. A do në kërësh një me fjallë në usja, po të shi? Me gjithë në vjeta? Pa. A ti vëna se s'pam në më ka shkorë, ta shë s'në pola. A ne, se tak në, edhe ashtë po. Këngë me gjithë në fytë, varianti dytë. Anusja janë përde në shkale, aj, da, daj. Orë bajrak në ketë mahale, aj, da, daj. O gratë të në shina vërin, aj, da, daj. Oj, nusja janë një mën flamërin, aj, da, daj. Marova të është, ha? Të mund të gojë nënë. Në në përshë.